tërmetet e ndodhura së fundmi kanë sjellë jo pak shqetësim të qytetarët. Edhe pse një dukurie tillë nuk mund të parandalohet, ekzistojnë disa mënyra se si të shmanget një pjesë e rrezikut. Si fillim informohuni. Informohuni mbi klasifikimin sismik ku ndodhet vendi ku jetoni. Duhet të dish se si të ndërtosh një ndërtesë që i reziston lëkundjeve të mba sismike. Përveç kësaj duhet të dish se ku ndodhen rubinetet e gazit, ujit apo qarkut elektrik. Gjatë një tërmeti mund të pësoj ndëme dhe duhet të dish ku të vendosësh duart. Mos vendos një objekte të rënda në rafte. Nëse jetoni në një zonë me aktivitet të lartë fizik, është mirë që objekte të rënda të mos i vendosni në rafte apo dollap, për shkak se mund të bien gjatë lëkundjeve dhe bëhen mjaft të rrezikshme. Gjithashtu mobiljet e rënda duhet të fiksohen në mur, pasi mund të bien sipër jush. Kutia e ndihmës së shpejtë. Është shumë e rëndësishme të mbani në shtëpi një kuti të ndihmës së shpejtë, ku të keni vendosur edhe një elektrik dore, pasi gjatë tërmeteve të fuqishëm ka mungesë të energjisë elektrike. Të gjithë anëtarët e familjes duhet të dinë se ku ndodhen këto objekte. Qëndroni afër një kolone betoni. Kjo është një gjë që dihet, por gjithsesi duhet zbatuar. Gjatë një tërmeti, nëse ndodhemi në një vend të mbyllur, qëndroni mundësisht afër një kolone betoni. Edhe trarët e çative ju mbrojnë nga një shembje e mundshme. Futuni poshtë tavolinës. Gjatë tërmetit është e rrezikshme të qëndroni pranë objekteve që lëvizin, pasi mund t'ju bien sipër, kështu që mund të futeni edhe poshtë tavolinës. Mos vraponi drejt shkallëve apo ashensorit. Në të vërtetë, shkallët janë pjesa më e dobët e një ndërtese, por nga frika njerëzit tentojnë të dalin menjëherë nga banesa. Madje edhe ashensori nuk duhet të përdoret pasi mund të bllokohet. Largohuni nga objektet në ndërtim. Nëse gjatë kohës së tërmetit ndodheni jashtë, mos qëndroni afër objekteve në ndërtim apo edhe linjave elektrike, pasi mund të bien dhe t'ju zën poshtë. Qëndroni larg liçeneve, plazheve dhe urave. Gjatë tërmetit, edhe minutat pas lëkundjeve, largohuni nga brigjet e liçeneve apo plazhet, pasi mund të ketë një rritje të intensitetit të valeve, në atë që zakonisht quhet tsunami. Nëse jeni në automjet, shmangni qëndrimin në ura apo rrugë të paqëndrueshme. Mos përdorni telefonin apo makinën. Gjatë rënjes së tërmetit, mundohuni t'i shmangni këto të dyja, për t'i lënë hapësirë emergjencave të lajmëruen dhe të lëvizin. Mos jini kurreshtar për të parë gjithçka. Qëndroni në çadrat e ngritura nga grupet e emergjencave dhe jo duke u endur vërdall për të shmangur ndonjë dëmtim të mundshëm.